Kjo është pamja që të ofron hyrja në qytetin e Peshkopis. Rruga është e amortizuar dhe në të gjithë gjatësinë e saj ka gropa të mëdha, të cilat e bëjnë të vështirë kalimin si të këmbësorve ashtu edhe të automjeteve. Prej vitesh, në rrugët e brendshme të qytetit nuk është investuar, ndërsa pushtetarët duken nga këto anë vetëm në kohë fushatash. Këtë gropa, këtë kanale. Për sa kohë është nuk investohet? Sa me vite, kohë? Po gjithë. Po dhe se nuk pohet kush për këtë punë fare. Ju kam përtu... Ish, se mush asni gropë. Në fushata elektorale, premtojnë. Si është gjende rrugës? Shife vetë, mizerje. Për sa kohë është që? Se ma me ndonë, e një të gjë, vinë e shenë, copa, e shenë, e rrenë, po blihë qashtu e kam bërë për herë. Që nuk i vesohet fare, ka pak të 15 vjetë që më një fond për të bërë lecit e me të trash, bërë një të gropat e ikusha bambitri, e në atë ditë e mrapa nuk është bërë asë një loj punë. Unë e ka pas mendu që udhëheqësi me i keshë i 30 vjetëve do ishte Sali Berisha, sot është Edi Rama. Banorët thonë se taksat që paguajnë nuk janë përkthyer në investime. Po me letra, me taksë, me licencë, me kreta. I paguajnë regullisht? Regullisht jam, këtë. 0-0 jam me shtetin. Absolutisht, nuk ta bën asnjë, as rrugë, as kujtë. Ndërkohë nga ana e bashkisë Dibrës, nuk ka asnjë reagim në lidhje me amortizimin dhe gjendjen e këtyre rrugëve prej vitesh.